Të ndëruar shikues, përshëndetje, po takohemi në magazinën Info Plus, në të cilën ju sjellim informacionet kryesore të ditës dhe bisede në studio. Në fokus të magazinës së sotme kemi përmbylljen e epopesë së ushtrisë lirimtare të Kosovës. Me natën e zjarreve sonte përfundon manifestimi i gjithë popullor në kujtim dhe nderim të epopesë lavdishme të UÇK-s dhe heroizmi të komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes së tij, si dhe të gjithë të rënëve për lirin dhe pavarësinë e Kosovës. Aktivitetet e shumta janë shënuar me 5 dhe 6 mars në 26 vjetorin e rënjes heroike të komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes së tij. Do të kuptojmë më shumë informacione në lidhjen e drejtë për drejtë që do ta kemi me gazetarën Edina Avdiu, e cila gjatë gjithë ditës ka raportuar nga prekazi. Përshëndetje Edina. Përshëndetje Meneta dhe për juve në studio. Atëherë, a është gjithçka gati për ndezjen e plakadaneve që pritet të bëhet në ora 18:00? Po, Meneta, gjithçka është gati këtu në kompleksin Memorial Adem Jashari në Prekaz. Pas pak minuta shpritet që të bëhet ndezja e flakadanëve si çdo vit, prapë pikërisht këtu në kompleksin Adem Jashari në Prekaz, në shenjë për të kujtuar pra sakrificën e komandantit legendar Adem Jashari dhe familjes së tij, që pikërisht 26 vite më parë ranë për lirinë e Kosovës. Pra gjithçka është gati, në pamje që asjell xhiruesi Iliruka, shohim që flakadanët janë përgatitur pra për të ndezur në orën 16:00 këtu në kompleksin Memorial, ndërkaq siç mund të shihni nga pamjet, kompleksi po vazhdon të mbushet nga vizitorë të shumt, të cilët gjatë gjithë ditës kanë qenë sot në numër mjaft të madh, meqense sot është edhe dita e tretë, pra një herë është edhe dita e fundit e epopesë së lavdishme të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Dhe, si që thash, në mënyrë ceremoniale, pranë varrezave këtu të familjes Jashari, pranë Prekaz, do të ndizdem flakadanët të cilët simbolizojnë për hapjen e, pra të cilët simbolizojnë për hapjen e flakës lirisë në të gjithë vendin. Ne, si që thate dhe ju, gjatë gjithë ditës kemi raportuar këtu nga Prekazi dhe edhe me një intervjistë që kemi zhvilluar me Ciceronin e muzeut këtu në Prekaz, na ka thënë që vizitat sot kanë qenë më të shumë se sa në 2 ditët para prake, pra numri vizitorve sot ka qenë mjaft i madh nga qytetet të ndryshme të Kosovës, por edhe nga vendet e tjera jashtë Kosovës, pra nga të gjitha aviset ku ka shqiptar. Si që thash, ndezja flakadanëve pritet të bëhet rreth orës 16:00, ndërka që pas kësaj ceremonie do të ketë edhe një organizim në sheshin e Skënderajt, ku pra do të mbahet një koncert kulturo-artistik, pra për të përmbyllur kështu këto 3 ditë pra që janë data të shënuara të epopesë ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kjo është atmosfera që u asjellim në këto momente nga Prekazi, ndërkaq ne sigurisht do të jemi përsëri në transmetim direkt posa të bëhet ndezja e flakadanëve këtu në kompleksin Memorial. Faleminderit për këto informacione, sigurisht që do t'i sjellim drejt për drejt ndezjen e flakadanëve që do të bëhen në Prekaz, po ashtu edhe në Prishtinë dhe në themin në tërsi janë 7 rajonet e Kosovës, ku do të ketë ndezje të flakadanëve me rastin e shënimit e popesë ushtrisë lirimtare të Kosovës. Ne do të mbesim edhe me te në këtë temë, ku të ftuar në studio kam Kadri Kastroatin, ish komandanti zonës operative të Llapit dhe ish komandanti forcës sigurisë së Kosovës. Zoti Kastroati, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kemi sot në studio dhe të flasim pikrisht për epopenë UÇK-s. 3 ditë u shënuan me aktivitete të ndryshme, qytetarë të shumë të ishin në Prekaz për të bërë homazhe dhe për të nderuar veprën heroike të komandantit legjendar Adem Jashari dhe familjes së tij. Këto data na kthejnë në 26 vite pas. Mund kemi një rrëfim për ato se si e përjetua dhe si u ndit në fakt. Po, fillimisht kisha dashur të përshëndes të gjitha familjet e dëshmorëve invalidët dhe veteranët e luftës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, familjen Jashari. Duhet të them që unë në atë kohë kam jetuar në Kroaci dhe me sakrifica e familjes Jashari nxiti jo vetëm shqiptarët, popullin Kosovë të mobilizohej, por gjithë shqiptarët kudo që jetojnë nëpër botë
edhe neve në Kroacia, ashtu që menjëherë pas rëmes apo pas sakrificës së familjes Jashari, komuniteti shqiptar u mobilizua dhe formoi një shtab krize ku kemi të buar mjetë financiare dhe njerëz vullnetarë që në atë kohë dëshironin që të përgjigjen dhe të vinë në Kosovë. Unë me një prill 1998-ën jam nisur për Kosovë dhe faktikisht në maj të vitit 1998 kom hyrë në Kosovë dhe atë i kom bashkuar ushtrisë qendrore të Kosovës. Sakrifica e Jasharëve me një shpejtësi maramense ka ndez, thash edhe njëherë, poplin, e ka aktivizu poplin shqiptar në Kosovë dhe lajmërimi tyne, apo dëshira tyne madhe për të bashkangjitur ushtrinë qendrore të Kosovës ka qenë madhe dhe ushtria qendrore e Kosovës ka filluar nga poshtë, nga populli që të formohet fillimisht në grupet vogla, fillimisht në përfshatra dhe pastaj dikon ka gjysma e vitit 1998 ka fundi filluan edhe organizimet ushtarake në për me njësi, si që janë brigadat, batalionet, kompanit dhe fusha tjera, si që janë logistika, mjekësia dhe ishte e nevojshme dhe domosdoshme që të organizohet në mënyrë ushtarake për të kundërvy forcave armike të Serbisë që ishin me qindra herë më të fuqishme se sa ishte ushtria qendrore e Kosovës. Mirë po, ushtria qendrore e Kosovës e kishte vullnetin, e kishte moralin, e kishte popullin mbrapa, që është logistika më fuqishme në atë kohë për ushtrinë qendrore të Kosovës dhe ja doli që çdo betejë del fituese dhe fitimtare. Jo vetëm në aspektin ushtarak, por edhe duke mbrojtur popullatën, duke u kujdesur për popullatën në çdo aspekt, edhe në sigurinë e tyre, edhe në kujdesin logistik, mjekësor dhe nevoja tjera popullatës që në atë ku ishin të domosdoshme, sepse nuk ishte ndonjë institucion tjetër në Kosovë përveç ushtrisë qendrore të Kosovës që të përkujdeser edhe për luftën, edhe për ta mundur armikun, po edhe për të kujdeser për popullatën civile të pambrojtur në Kosovë. Në kohën kur keni ardhë, sa ka qenë i vështirë organizimi? Keni qenë në zonën operative të Llapit dhe sa ka qenë i vështirë organizimi aty? Po ka qenë i vështirë jashtëzakonisht shumë. Unë kur kam ardhë, kam gjetur komandantin e zonës atëherë në atë kohë Rustem Mustafën Remi me shok që kanë qenë një legalitet, faktikisht s'kam pas formacione, armatimi ka qenë jo i mangë, po ka qenë them gati, them zero, që nga ajo ditë është dashtë që të mendojmë që të bëjmë organizimin, të bëjmë një koncept apo një strategji se qysh do zhvillohet zona operative e Llapit, si do të mund të rekrutojmë dhe të akomodojmë njerëzit që do të vinë në ushtrinë qendrore të Kosovës, si do të mund të sigurojmë veshmbathjen, armatimet, trajnimet që kanë qenë të domosdoshme, sepse numri më i madh, apo të them mbi 90%, i të rive që janë, e të reja që janë lajmëruar në ushtrinë qendrore të Kosovës, kanë qenë njerëz që se kanë kryer shërbimin ushtarak dhe s'kan pas një rifare dhe ata është dashtë që nga zero, nga baza zero të fillon trajnimet dhe për neve ka qenë mjaft e vështirë, mirë po them drejten, unë i pari dhe pas mi e kanë ardhë në Redini Bishi, Idris Shaboni dhe shumë ushtarak të tjerë dhe kemi formuar bazat apo qendra trajnuese për 33 dhe në këtë njërë kemi filluar që të ecëm drejt një organizimi apo drejt një forcimi të ushtrisë qendrore të Kosovës drejt e formimi i njësiteve ushtarake, si që dhe shumë aheret brigadat, batalionet dhe kompanit. A ka pas interes të trive, themi, dhe po të ujse të gjitha mushave që të përfshihen? Po të këshumë pas armatin dhe të këshumë pas mundësi infrastrukturore, ne mbrenda një mujt dhe të këshumë 50.000 ushtarë në zonë operative të Llapit, mirë po them mundësi të ishen të pa mundëra që ne pranojmë ma te përse që këshumë mundësi që të akomodojmë ata, që të veshmbathëm, që të armatosëm. Mirë po, ne trajnime kemi kryer edhe ma te përse që kemi pasar ma te. Mirë po, kemi i dërguar në shpe, kemi mbajt regjistrat e tyre dhe në momentin që jemi fornizuar me veshmbathje, me armatime dhe me nevojat e zonës operative të Llapit, ne i kemi ftuar në përmes mbrojtjes civile që kemi pas të formuar në atë kohë, në përmes kryetarët fshatrave që
automatikisht me fillimin e formimit të ushtrisin të artë Kosovë, zonës operative të Llapit, i kemi identifiku kushin ata dhe ata e kanë luajtur rolin kyç si ur lidhse mes qytetarëve të fshatit dhe komandës së zonës operative të Llapit. Dhe kjo na ka ndihmuar shumë, jo vetëm në mobilizimin e trive dhe treja, mirë po edhe në sigurime të mira materiale, në sigurimin e veshmbathjeve. Ne s'kemë pasur uniform fillimisht, thuaj se ndoshta për 5% të njerëzve, mirë po kanë siguruar veshmbathje civile, kanë siguruar batania, kanë siguruar mjetet të ndryshme që në atë kohë kanë qenë të domosdoshme për pjesëtarët e ushtrisin të artë Kosovë që kemi fjetë. Gjdo shtëpi, them lirisht e shqiptarëve në zonë operative të Llapit ka qenë një lloj kazerme. Unë i falenderoj të gjitha nënat, të gjitha gratë, të gjitha ta njerëz që na kanë pranuar sikur fëmijët e tyre në për shtëpi, na kanë furnizuar me ushqime, na kanë lëshuar shtëpinë e tyre, ata kanë flajtë në një dhomë, kurse pjesën tjetër ja kanë lëshuar ushtrisin të Kosovës, vetëm se vetëm për dëshirën e madhe, për të luftuar dhe për ta mundur armikën dhe për ta shiruar Kosovën. Kjo do të thotë që përkundër gjitha vështirësive ka ekzistuar humanizmi, bashkëpunimi, gjë që nuk i kanë dalur qytetarët që t'jenë pjesë UÇK-s. Absolutisht, humanizmi, mbështetja ka qenë pjesa jashtëzakonisht e fuqishme që kemi pasur nga populli, mirë po edhe ushtria shqiptare e Kosovës, çdo gjë ka dhënë që popullin ta mbrojë, t'i ofrojë ato mundësitë veta, sepse spitali ushtarak i zonës operative të Llapit ka shërbyer për gjitha femrat, meshkujt, civil në përgjithësi që kanë pasur nevoja për shërbim apo për shërim, dhe ne nuk e kemi kërsyer edhe ushqimin, edhe çdo gjë më vonë që kemi pas rezervat tona, sepse ne si komandë e zonës kemi pas një koncept që edhe po një strategji që lufta do të zgjat jo më pak se ndoshta 3 deri në 5 vjet, dhe për atë arsye ne kemi pas shumë baza të fshehta logjistike ku kemi siguruar ushqim dhe rezervat mjaftueshme që për një kohë gjatë kemi për ushtarë dhe për civil që ka qenë në mbrapa ushtrisin të arët Kosovës. Po në fakt, cilat kanë qenë periudat me të vështira në zonën, kur keni qenë ju? Periuda, përveç fillimit që e ceka me heret, periuda me vështirë ka qenë kur kam fillu bombardimet e NATO-s. Njëra onë ka qenë një gëzim i madhë, sepse e fitu ma lotin më të madhë në botë politikë ushtarak. Të gjithë e festoni më të madhë. Absolutisht. Mirë po, të them drejten, u mbyllen shumë kanalet furnizimeve që ne kemi pas deri atëherë, edhe ishte mungesë e madhe municioneve e armatimeve të rënda që kemi posedu deri në atë kohë, sepse ato u harxhuan duke pasur ofanzivë pas ofanzive me forca sërbe, furnizimet nga NATO-ja nuk erdhen ashtu siç e kemi menduar edhe ne, dhe atëherë ne si komandë vendosëm ta ndryshojmë konceptin e luftës, të kalojmë nga një luftë frontale në luftë guerrile me grupe të vogla dhe fillon të dëmtojmë armikun çdo vend ku ka qenë i pozicionuar. Dhe kjo ka qenë edhe një prej sukseseve tona të radhës në luftën për liri, por ka qenë edhe një vështërsi sepse shumë shtëpi u dogjen, u shkatrun me bombardimet, qofshin për aviacionit sërb, apo qofshin edhe për artilleri stron, që ata në njërë permanente e bombardeshin vend qëndrime tona, dhe për atë arsye, shumë herë ushtarë tona e kam flejtë në në qilë, të hapër për arsye që nuk kam pasër ku të akomoduan. Mirë po, them edhe një herë, morali asë një herë, absolutisht nuk ka ra të ushtarët dhe të eprurët e ushtrisin të arët Kosovës, sepse ne kemi ditë dhe më heret që fitoria dhe tjetë e jona, mirë po me fillimin bombardive me 24 mars, ne e ditëm që faktikisht lufta përshkon dhe i fundit, edhe atër ka qenë gëzimi dhe morali shumë e fuqishëm se sa që ka qenë ndështë edhe më heret. Cilat kanë qenë zonat më të rrezikshme dhe që në fakt janë sulmuar më shumë të nga forcat serbe? Pa, zona operative Llapit ka qenë komplet kufi me Serbinë. Zona jonë ka qenë jashtëzakonisht në pozitë të vështirë, sepse ne kemi pas, përveç se me luftue, me mbrojt popullatën, kemi pas për detyre edhe të ndalojmë ata që të deportojnë tutje në brendësitë Kosovës,
Mirë po, unë them një prej momente më të vështira që kemi pas gjatë luftës ka qenë në atë kohë që përmenda më herët, shpëtimi i 74 të plagosërve të paleveshëm. Duke i lëvizur nga një vend në vendin tjetër, para mendoni nuk kemi pasur lese medicinale apo borce medicinale, por ushtarë ton, ekipi mjekësor, e ka improvizu me batania, me drojt, malit, ushtarët përveç se kam pas mision të luftojnë armikon, kam pas detyre të bortin ata të plagosër dhe unë jam shumë krenar, unë dhe komplet komanda e zonës në kryu me komandantë Rustem Mustafa që kemi qenë në fund të lumtur që ata njerëz që kanë qenë të plagosër, paleveshëm të gjithë janë dalë shnoshe mirë, të gjithë në fund janë dorzuar në spitalin e Prishtines dhe sot e gëzojnë lirin që e gëzojnë edhe të tjere. Vjen keq që shumë bashkëluftëtarë tonë, shumë njerëz që kemi nda gjithë gjo bashkarisht, sot nuk janë mjesin tonë, mirë po ata kanë fituar përjetësine, kanë fituar titullin dëshmor, që gjithë ushtari, ushtrisin tarë të Kosovës, kishte pas dëshirë që ta fitojnë atë titull, sepse të jesh dëshmor, të jesh hero, i vendit tonë është një titull jashtëzakonisht i madh. Pa dyshim që momenti i çlirimit është moment që ju kemi gëzuar të gjithë dhe kemi prit mirë të gjithë. Mirë po, si ka qenë për juve? Pa, ka qenë, në thëmë drejten nuk e di si ta thëmë. Edhe jemi gëzuar, për edhe si jemi gëzuar aqë shumë, sepse kemi qenë të gjithë në atë rrugtimin tonë për të kryer një mision të shajtë, çlirimin e vendit. Hyrja NATO-s në Kosovë ka qenë një përjetim i jashtëzakonshëm, mirë po ne në atë kohë jemi marrë më tepër me ushtarët, që ata të sistemojmë, ata mos të lënë të shkapërdhërdhën, sepse ne kemi ditur që deri te formimi i ushtrisë Kosovë do të jetë një proces që me këta ushtarë që kanë qenë bartës, kryesor të gjitha tyne vojtjeve, sakrificave, luftimeve, ata do t'jen një pjesë e ushtrisë Kosovës dhe për atë arsye ne, unë personalisht, kom pas një prej detyrave kryesore me njëherë pas luftës që të merrem me ushtarë, të merrem me sistemin me tyne, me mirëqenjen e tyne, me akomodimin e tyre dhe ne jemi marrë deri te shtatori, kur vjen edhe transformimi i ushtrisë shqiptare të Kosovës në trupa mbrojtëse të Kosovës, kemi pas për detyrë që çdo ushtar ta trajtojmë në mënyrë të drejtë, në mënyrë të drejtueshme edhe të sistemojmë. Ata njerëz që faktikisht kanë dashur kyçën në trupa mbrojtëse të Kosovës janë kyç, një numër i tyre i jomi në atë kohë që ka qenë një financues shumë i fuqishëm për trajtimin e njerëzve që nuk kanë mundur kyçën sepse disa kanë pas moshën, disa kanë pas probleme tjera, por si të qovë, çdo ushtar është trajtuar ashtu siç duhet. Moment tjetër e rëndësishme për ju, zoti Kastroati, është edhe pozita në si komandanti Forcës e Sigurisë e Kosovës. Një forcë e dashur dhe e pëlqyer nga të gjithë ne dhe që na bën krenuar në pakt. Cilat kanë qenë edhe periudha që ke kalu këto, cilat kanë qenë momentet më të rëndësishme? Unë në karierën time, me njerë më shumë dhe ka qenë drejtori i logistikës, ku detyrë kryesore kom pas transformimin e UÇK-s në të me këtë grumbullimin e armëve, demilitarizimin, thëmë ashtu, të asoj pjesë. Që ka qenë një procesi rëndësishëm? Trupat e mbrojtjes Kosovës për mision e ka pas rindërtimin e vendit. Vendi ka qenë i shkatruar, i djegur, shumë nevoja ka pas për me ndihmue organizatat si që ka qenë trupat e mbrojtjes Kosovës, sepse në atë kohë të MK-ja ka pas shumë donacione të mjeteve, të punës, si që janë bulldozer, mjete të tjera të rënda për me ndihmu popullatës. Dhe unë jam krenar shumë që të MK-ja si organizatë gjysëm ushtarake në atë kohë ka ndihmu vendin në rindërtim. Me transformimin e TMK-s në FSK, faktikisht ka avancuar për misioni dhe jemi afruar shumë afër misionit të ushtarak. Dhe unë kam qenë në pozita ndryshme nga komandanti i zonës Mitrovic, pasaj drejtorisë të operacioneve, deri në vitin 2019, kur e kom marrë detyrën e drejtuesit të Forcës së Sigurisë Kosovës, dhe në mandatin tim,
2011 ka filluar rishikimi strategjik i sektorit sigurisë, në veçanti rishikimi i Forcës Sigurisë Kosovës për ta pregatitur FSK-n për ushtri, për mision ushtarak. Dhe në kohën time, faktikisht me ndihmën e amerikanëve, në 2013 kemi përfundu këtë proces, kemi përfundu këtë projekt jashtëzakonisht transition për Kombin edhe për Kosovën, dhe në atë kohë FSK-ja është ka qenë e gatshme që me një plan që kemi bërë, plan të zhvillimit të ushtrisë 10 vjeçar, të filloj me njëherë tranzicionin nga FSK-ja në ushtri. Mirë për shkak të probleme politike në atë kohë që është dashur që të ndryshohet kushtetuta, e dim të gjithë, nuk ka ndodhur në atë kohë dhe ndodhi në vitin 2018, ku me tri ligjet në Parlamentin e Republikës Kosovës, FSK-ja merë mision ushtarak edhe fillon ai plani 10 vjeçari cili ka qenë i miratuar në kohën kur unë kam drejtuar Forcën Sigurisë, faktikisht filloi edhe tash jemi dikon kahmesi 5 vjeçar edhe unë mendoj që deri në vitin 2027 kjo forcë ushtarake do të jetë e gatshme që të kryejë të gjitha detyrimet që dalin nga misioni. Pikrisht në ditën kur nisi epopeja UÇK-s, ushtarët e Forcës Sigurisë së Kosovës i kënduan Nadem Jasharit. Ishte një moment emocionues që sollën me këngën Mora Fjalë. Kërkoj nga regjia që ta kemi në prapavi. Një moment i rëndësishëm për të gjithë ne. Pa çdo ushtar, ushtarak i Ushtrisë së Kosovës ku që bartë uniformen, duhet ta kujtoj që atë ajo uniform është fitu me gjak, është fitu me sakrificat e familjeve të shumë të në Kosovë, në rend por me familjen e komandantë legendar Adem Jashari, me herojt Zahir Pajaziti, Vlad Haradinaj, prej Aliajeti që ka qenë një siti i por i armatosur në Kosovë, qeta e Lapit që kanë qujtë në atë kohë, e shumë e shumë familje tjera që janë masakru, janë shkatru, dhe normal që këto treja dhe këta tri që bartin uniformën e Ushtrisë Kosovës, sigurisht që edhe me krenëri këndojnë kongën e Adem Jasharit, por mbi të gjitha, kur e bartin armatimin, nëse shteti nesër vije në rrezik, ata duhet ta mendojnë prej Adem Jasharit e këndej gjithato ata herojnë, gjithato familjet që kanë sakrifikue, edhe ata duhet të jenë të përgjegjshëm, duhet të jenë të vetëdijshëm që edhe ata nëse kanë nevojë duhet të sakrifikohen për ta mbrojtur këtë liri, këtë vend i cili është lashur herë me gjak. Si e shini tani punën në FSK-s? Thash më herët që na bën krenuar të gjithëve, shohim përparimet e tyre, pjesëmarrjet e tyre në për trajnime të ndryshme. FSK-ja është një organizatë ushtarake e cila neve na bën krenuar të gjithëve. Kemi parë që dy herë ka zbarkuar jashtë vendit në operacione paqëruese, dy herë ka kryer misione humanitare ndërkombëtare në Shqipëri dhe në Turqi dhe misione tjera më të vogla që ka përfundu ushtrimi më i madh që FSK-ja ka përfundu dhe ka marrë pjesë që neve na ka bo krenar është European Defense 23 që ka treguar një profesionalizëm, ka treguar që është e ndërveprueshme me gjitha shtetet e NATO-s, është e barabartë me gjithë ushtarët, nën oficerët dhe oficerët nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës deri te shteti i fundit të NATO-s, pastaj shkollimet, trajnimet që stërvitet që bëhen jashtë, asnjëherë nuk ka ndodhur që pjesëtarët e kësaj force ushtarake mos kthehen me ndonjë medalje, nga medalja nga vendi i parë deri te vendi i tretë dhe faktikisht e kemi edhe një rast që një oficer hoxha për herë të parë në historinë e Ballkanit, jo të Kosovës, e ka marrë vendin e parë dhe shpotën e ardhë në Santers, në qendrën më të madhe të trajnimeve në Britaninë e Madhe, qendrën më të madhe në Evropë, ku 800 oficer nga gjithë bota, çdo gjeneratë të trajnuan dhe kjo neve na tregon që kjo forcë është në rrugë të mirë për të bërë një forcë ushtarake e cila do të kryen gjitha detyrimet e veta. Mu personalisht, si general, si ish drejtues i kësaj force, më bën krenar edhe çdo herë krenohem me këtë forcë. Mirë po, unë rekomandoj fuqishëm të qeveria, të institucionet e vendit, që këta njerëz duhet motivohen. Këta njerëz duhet të motivohen edhe financiarisht, sepse një ushtarak që punon
edhe mendon që në talmen, nëse ka nevojë, duhet të sakrifikoj edhe vetë vetën, familjen, familia tina duhet të ketë një përkujdese sociale, këta njerëz duhet të kenë pagën më të madhe, duhet të kenë sigurimin shëndetësor, duhet të kenë sigurimin jetësor, dhe duhet të kenë gjitha ato mbështetjet ligjore që janë të mundshme dhe ato mundën t'i bëjnë. Pa e prek ligjen me shtesa ndryshme, siç është rrezikshmëria në punë, sigurimi i tij dhe ose saj dhe familjes të tyre për çështje mjekësore, edhe nëse ndodh, sepse këta për ditë punojnë me rrezikshmëri të lartë. Përdorin armë të ndryshme, pajisje të rënda dhe çka nëse i humb jetën një ushtarak, atëherë me ligj nuk e ka të sigurume çka familja tina. Për atë arsye ne thënë se këta duhet motivuar edhe me ligj duhet të mbulohen çdo eventualisht çdo rrezik që ata mund ta kenë tanë. Zoti Gastroati, unë ju falenderoj për kohën dhe për gjithë trepimin tuaj, sa i përket pjesëmarrjes në luftë, po ashtu edhe pas luftës për kontributin që keni dhënë për TMK-n dhe forcën e sigurisë së Kosovës. Ishte kënaqësi, faleminderit juve për ftesën. Të nderuar shikues, do të vazhdojmë tani me një kronologji të ngjarjeve që ndodhen me 5, 6 dhe 7 mars të përgatitur nga gazetari Visar Shatrolli. Sot me 7 janar të vitit 1996 do të përqejmë disa shëndetje mas fari a fillojmë si zakonisht, veri fatra, muratit, bekimit, një përshëndetje dhe disa nipa, që në dhe daj, pas pari për përshëndes, Abedinin, i Bishin, Muhammetin, daj, Ademin, daj drefataj, i Jakobin, si me kohë, Traubiç, i Lakobi përshëndes, gjithashtu përshëndes edhe Mursin Vecin, Zahirin, Mursilin me gjithë muse, i shala sa ma shpejt trashëgurin në Medjoli. Në unë kësaj kasete e përshëndes, edhe disa shumë, shtu. I përshëndes Samim, Ilazin, Miladrovcin, Ramizin, Jakupin, përshëndes Radem Nurin, cili Rademin kam disa fjallë me kun, ka qenë djerë i mirë, i mbushëm, për kohën e funit, nuk e di si, që do të kërë nga fërë, edhe dule që di, më kushu pa, për ata e dule në diasporë. Ka në mu, a dhe me se më gjeshke, ka në kërë, i drizën që ka shkërë, e shumë tjerë, i mizikën e... Da një syllën ashtë në përshëndetë. Një rol të rëndësishëm gjatë luftës dhanë edhe gratë të cilat ju bashkuan fronteve të luftës si ushtarët të UÇK-s. Rrëfimet e tyre janë nga me të ndryshme. Sot kemi nderin që të kemi musafire dy ish-pjestarët të UÇK-s. Zonjën Shyrete Kastroati, ish-pjestare UÇK-s në zonën operative të Karadakut. Zonja Kastroati, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Po ashtu kemi edhe Velvetie Zogaj, ish-pjestare e UÇK-s, zona e Pashtrikut. Mirë se erdhët, zonja Zogaj. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Zonja Kastroati, po e nisi me ju bisedën për të vazhduar tutje me zonjën Zogaj. Do doja të flasim më shumë për angazhimin, si erdhi deri te angazhimi në UÇK atëherë? Fillimisht ju faleminderit për ftesën, për ne është shumë e rëndësishme që të jemi pjesë e misionit tuaj në këto ditë madhore për shtetin e Kosovës dhe për gjithë shqiptarët, ku shënohet 26 vjetori i epopesë ushtrisë shërimtare të Kosovës, do të për prekazin legendar, komandant Adem Jasharin dhe gjithë familjen Jashari. Jo rastësisht do të ndodhin ngjarjet, edhe te unë ka ndodhur ashtu. Duke qenë se rrjedh prej një familje adhëtare, prej
kohës, do të thotë me ndoshta me shekull, edhe të on për kushtimi, për kyçje në Ushtrinë Shlimtare të Kosovës ka rrjedh natyrshëm edhe vetvetiu, pa e mendu që duhet, po faktikisht të ndje se është obligim që të japim kontributin ton, aq sa mundemi dhe dim për shtetin ton, për Kosovën. Kështu që unë si pasarse e dy heronjve Muharrem Fejzës dhe Isa Kastratit, një familje stil, me shumë të burgosun familje, njërë prej tyre dhe babajim, prej lindjes jam rritë dhe frymzume atë dhe dashuri. Kështu që qysh në kohë në tërshme, me protesta, me pjesmarjen pajtim gjaqev, me pas edhe me veprimtari ilegale në Levizien Kombëtare për Shlirimin e Kosovës, do të natyrshëm jam edhe pjesëtare e Ushtrisë Shlirimtare të Kosovës, diçka që më bën të ndihem krenare dhe ta kujtoj me shumë respekt dhe knaqësi atë periud, e cila konsideroj që është periuda ma e ndreqme, ma e lavdishme e kombit tonë në përgjithësi. Zonja Zogaj, si erdi deri të ajo që të antarësohen, që të bëhen një pjesë e UÇK-së? Fillimisht, lavdi komandantit legendar Adem Jashari, familjes ti dhe gjithë të shporve të kombit, të gjitha kohrave. Lavdi Ushtrisë Shlirimtare të Kosovës, gjithë atyre që kontribuan për lirin e vendit. Unë isha studente në vitin 97, dita pare studimeve ishte 1 tetori, një protest që veç njihet, pastaj çdo ditë protest, ishte e pa pranushme për ne. Romja e komandantit legendar Adem Jashari ishte thirrje për rinin, edhe për ne gjithashtu, dhe vendosëm të jemi pjesë e luftës. U inkuadruam në njësitin Qeliku, pastaj brigada 121 me Jashari Kumanova. Kështu vazhduam veprimtarin për cilën ndihem shumë e lumtur dhe krenar. Sa ka qenë e vështirë ajo periudhë? Kështu ajo ka pas vështirësitë veta natyrisht edhe për faktin se Ushtria Shlirimtare e Kosovës dihet botënisht që nuk ka qenë ushtri e rregullt, po ka qenë ushtri vullnetare, edhe nuk është që ne kemi qenë profesioniste pikrisht në aspektin e ushtrisë. Po, pivullnetit mirë, do të nga dashuria për atë dheun edhe që t'japim një kontribut, jemi rështu në radhët e ushtrisë. E vështirë ka qenë dhe ka pas sfida nga më të ndryshmet, mirë po vullneti edhe dashnia për me bo diçka për vendin, do të thotë e ka alon anash vështirësit edhe jem përkushtu me krejqenjen tonë që mës na dominojnë vështirësit, po na dominoj vullneti, guximi për me kontribu për vendin. A ka qenë vështirë për ju, zonja Zogaj? Inkuadrimi gruas, i femrës shqiptare në Ushtrinë Shlirimtare të Kosovës, i bërin derë kombit dhe atë dhe. Lufta ka vështërsitë e veta, po me gjithat është një periudhë cilën e kujtojmë me shumë nostalgji, me krenari, ka pas vështërsi, po gjitha e në të kalu, krohas bashkëpunimit, krohas mirëpritjes, nuk kemi hasë në vështërsi të cilat nuk kanë mujtë të kalohen. Fatë mirësisht, gjdo gjo ka vojtë ashtu si që kemi dosh gjatë luftës. Tani vështërsi të jetës vazhdojnë tjenë aktuale, kemi paknaci, kemi dhimbje, por gjitha i mund krenaria që vendi ynë është i lirë për çka ne u mundua. Mirë po, edhe tani keni një pozitë po thuaj se keni vazhduar të mbani ato që keni zgjedhë në luftë. Tani jeni police. Po, tash e 24 vite jam police e Kosovës. Mundohem t'i shërbej vendit, të bëjmë matë mirën të mundshme për vendin. Nëse bën krasim, cila është më e vështirë? Apo të dyjat kanë rëndësinë njëjtë? Të dyjat kanë specifikat e veta, por në asnjë formë nuk mund të krasohet puna në luft me punën në paqe, sa do të ketë vështërsi tani, kemi shtetin tonë, kemi institucionet tona,
Gjitho gjë është shumë më lehtë të i kalushme dhe shumë më lehtë zgjidhen gjitha problemet kur vendi është i lirë. Zonja Kastruati, në kohën kur keni shërbyer në USK, keni qenë përgjegjëse për komunikim. Marë parasysh punën e komunikimit, sepse e bëjmë vetë këtë punë, e bëjmë vetë në media. So, ka qenë vështirë marë parasysh që nuk ka pasur telefona, nuk janë kushtet, interneti dhe gjera tjera. Si keni arritur ta bërni? Në fakt, kjo nështë edhe ka qenë diçka ma lehtë realizueshme për neve si gra, për faktin që kemi depërtu ma lehtë në përlokacionin nga një lokacion në tjetrin. Kështu që duke qenë se jam në ato grupet e para të themelimit zonës, kjo është realizu kryesisht me automjete, me pjesëmarrje drejt për drejt, me takime, me kontakte me njerëz, me sharrime dhe referancisë luftës, domosdoshmërisë së luftës ushtrisë shërimtare për me ardhur deri te liria, edhe po mendoj kjo ka qenë ajo forma e vetme që kemi arrit komunikimin dhe kontaktin me bashkëqytetarë dhe me angazhimin e tyre pastaj edhe në shtimin e radhëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. A keni pasur rastin të takoheni gjatë luftës? Jo. Jo, në qytete nuk kam pasur rastin. Kanë qenë zona të ndryshme, mirë po. Sakt. Po kemi takuar mjaft bashkëluftëtare. Numri grave në luftë ka qenë mjaft i kënaqshëm. Tani takohemi pas lufte, pojmë takime. Tani takohemi nga të gjitha vendet. Po, e kemi o shumë rëndësi edhe në shta është specifik për dalim prej burrave, se ne e kemi grupin... Gratjen me organizative. Po, jënë me organizative, e kemi grupin e përbashkët në këto rjetet sociale në Viber, dhe gjdo gjaj komunikojmë grup, dhe sot që jemi këtu, dhe të nuk kemi zgjedhë ne, po në kanë delegu. Ju kanë propozu në fakt, po. Po, në kanë propozu. Në atë grup jemi prej gjitha zonave të Kosovës, edhe o shumë knaqësi që takohëm, nëse jo, ma shpesh, po të pakten në këto rastet ose përvjetoret e rëndësishme, si është epopeja e UÇK-s, dhe ndaj momente bashkë, kujtime, kështu që janë momente vërtet shumë të mira, dhe ajo që më bënë mund i mirë, edhe shumë mirë, është që këtë fakt, që neve prapë jemi shoqe, edhe pse se jemi njoftë në atë kohë, në atë periudë, sezonat ndryshme, dhe natyrishë, kontaktet i kemi pas vetëm aty ku na ka lidh puna dhe misioni, po jo gjithandej Kosovës, po ne kemi arrit të gjindemi, të njihemi edhe të jemi shoqe. Unë ju falenderoj që ishit sot në kuadër të magazinës Info Plus për të dëgjuar rëfimet e juve saj për këtë pjesëmarrjes në luftën e UÇK-s. Mirë po për të parë edhe tutje se si po vazhdoni të keni komunikim njëra me tjetrën, edhe pse kanë kaluar 26 vite nga ajo për jutë. Po, mund... Po, mundesh. Po, neve tash, si tash, jemi në kontakt, po. Se cila kemi profesionet tona, ka ndoshta mesin ton që edhe nuk janë të angazhume, është mirë që institucionet e shtetit tjenë të kujdeshme nga rrujtja edhe respekti i vlerave të ushtrisë shërimtare të Kosovës, për faktin se kjo është ajo që ndryshoi historinë e Kosovës edhe të shqiptarve, është vlera më e çmueshme e jona, kështu që në shtanë këtë rast për shfrytëzoj rastin që të bëj thirrje që sa i përket respektit ndaj vlerave të ushtrisë shërimtare të Kosovës, të jemi unikë, mos të kemi ato ndarjet për para është thonë kisha e xhamia, ta shumë për thëmë, mështë kemë kisha, ndarjet kishave gjamiave, po asë partive politike, sepse kjo ushtria shërimtare e Kosovës nuk ka pasë ndasi dhe vazhdojnë edhe tani të ruaj vlerat edhe të respektoj ato vlera pa ndasi, kështu që edhe populata e unë të jetë e vedishme, që të reshtohemi, gjithë jemi bashkë, sidomos në këtë rast du me edhe që kur i kemi krerë të ushtrisë shërimtare të cilët pa drejtësisht mbahen në gjykatën të ndërkombëtare edhe ndoshta maltretohen në mënyrat më të ndryshme, se maltretimi nuk është vetëm fizik, po është edhe psiqik. Po. Kështu që
bëj thirrje që t'jemi unik si popull edhe si institucionet t'jemi më të zëshëm në rujtjen e këtyne vlerave. Faleminderit shumë. Faleminderit, ishte knaqësi t'ju kemi sot. Faleminderit juve. Në ndërkohë të nderuar shikues, do e vazhdojmë magazinën Info Plus me informacionet e tjera. Në fakt kanë mbetur edhe pak minuta kur do të kemi ndezjen e plakadanëve në 7 rajonet e Kosovës. Do të sjellim pamje të drejtë për drejta nga Prekazi dhe Prishtina. Ndërkaq në orën 19:00, ashtu siç është para parë, do të nis edhe koncerti në sheshin në Skënderaj. Ne vazhdojmë të jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë, gjitha do t'ju sjellim në kohë reale. Mirpo deri atëherë do të sjellim informacion të cilat shënuan ditën e sotme. Ka përfunduar aksioni i bastisjes nga specialia i cili nisi në orët e hershme të mëngjesit. Caki i specialës këtë radhë ishte shtëpia e njërit nga epërorët e ushtrisë lirimtare të Kosovës Sulejman Selimi. RTK ka kërkuar informacione nga dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë në lidhje me aksionet e sotme, por nga e njëjta kanë thënë shkurt si janë duke kryer operacionet e vazhdueshme. E avokati Selimit Artan Çerkini tha se bastisja ka të bëjë me dyshimin se në shtëpinë e Selimit mund të ketë prova për pengim të drejtësisë. Me urdhër të gjyqtarit të procedurës paraprake, është bastisur shtëpia e zotit Sulejman Selimi. Fillimisht vlen theksohet se ai nuk e ka statusin e personit të dyshuar, por sipas urdhrit të gjykatës, mendohet se në shtëpinë e tij mund të ketë pas prova të cilat ndërlidhen me procedimet penale për pengim të drejtësisë. Ne i kemi disa vërejtje në vetë urdhërin, mendojmë se nuk është lëshuar në përputhje me dispozitat ligjore, e përmëshëm i cenon edhe disa të drejta kushtetuse të personave, sepse nuk mund të cenohet privatësia një personi me një urdhër të gjykatës nëse ai se ka statusin e personit të dyshuar. Komisionarja parlamentare për forcën e sigurisë së Kosovës, Remzi Zeqiraj, është betuar para deputeteve të Kuvendit të Kosovës. Ajo është zgjedhur me mandat 5 vjeçar, teksa kishte fituar garën ndaj kandidateve të tjerë Fadil Hadrxhonaj dhe Sami Hajrullahu. Ndjekim në vazhdim betimin e saj. Betohem solemnisht se do t'i kryej me besnikëri dhe në mënyrë të panshme detyrat dhe funksionet që më janë besuar me ligj. Se do t'i mbroj dhe avancoj respektimin e të drejtave dhe lirive të njeriut për regrutet, kadetet dhe ushtaraket e forcës sigurisë Kosovës. Betohem. Do të vazhdojmë tutje me informacionet e tjera. 7 marsi njihet edhe si dita e mësuesit, festës e cila i kushtohet personelit edukues të shkollave dhe universiteteve. Zyrtar të institucioneve dhe të partive politike kanë uruar mësimdhënësit në këtë ditë. Presidenti Avjosa Osmani, kryetari kuvendit Glau Konjufca dhe ministri arsimit Arbrien Agavci kanë uruar 7 marsin duke falendëruar mësimdhënësit për punën dhe për kushtimin në arsimimin e brezave të rinj. Edhe lider opozitar kanë uruar mësimdhënësit në ditën e tyre. Kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku ka premtuar rritje të koeficientit për mësimdhënësit kur të vinë në pushtet. Mësimdhënësit i ka uruar edhe kryetari i Zbashkut Rahman Jasharaj. Seanca plenare e kuvendit ka nisur me nderimet dhe vlerësimet për mësimdhënësit në ditën e tyre. Ligjvënësit nderuan me duar trokitje veteranët e arsimit të pranishëm në këtë seancë plenare. Përfaqësues politik thanë se për ulën para veprës së mësimdhënësve, derisa kërkuan edhe plotësimin e kushteve më të mira për ta. Dita e mësuesit duhet të mobilizojë institucionet tona shtetërore që fëmijëve të mërgjimtarëve tanë, kudo që janë nëpër botë, tu organizoj mësimin plotësues në gjuhën antare për të pajisur me njohuri të shëndosha kulturore e kontare që janë të domosdoshme për të ruajtur dhe për të mbrojtur identitetin e tyre kontar. Punëtorët në sektorin e arsimit në të gjitha nivellet ballafaqohen me sfida të shumta, por përkundër kësaj ato vazhdojnë të jenë frymëzim dhe të fuqizojnë nxënësit dhe studentët e tyre. Andaj, më lejoni që sot në këtë ditë të shpreh vlerësime dhe nderimet e mia përullësisht për punëtorët e arsimit në Kosovë, që në kohë të ndryshme historike politike të Kosovës mundësuan rritjen dhe ndritjen tonë si shoqëri. Puna me mësimdhënësve është e shenjtë
kërkojmë kushte më të mira për ta sot dhe gjithmonë. Por ajo që është më e rëndësishme është që ata meritojnë për uljen tonë e këtë do ta kenë me respektin më të madh. Jemi hipokrit ne që i rrehim shuplaka të gjithë për veteranët e arshivit, atë njëjtën kohë përkrahim ndryshimet ligjore me ju hek vitet kontribut dhënëse. Imaginoni sa hipokrit jemi. Në një aksion të organizuar në Bibliotekën Kombëtare, Policia e Kosovës ka arrestuar 9 aktivistë të Partisë Social-Demokrate. Arrestimi i tyre u bë për shkak të pengimit në mbajtjen e manifestimit për ditën e mësuesit, pjesët e cilit ishin edhe Kryeministri Kurti dhe Ministri Anagavci. Aktivistët e PSD-s i avendosin librezën me notat e dopta Ministrës Anagavci në këtë ditë, ndërko kryetari i PSD-s Dardan Mulliçaj ka kërkuar lirimin e menjëhershëm të aktivistëve të partisë së tij. Aktivistë PSD-s sot gjatë ditës kanë mbajtur edhe një aksion tjetër simbolik për ta kundërshtuar votimin e ndryshimit të ligjit për këshillin prokurorial. Në hyrje të kuvendit, PSD ka vendosur një kukull me fotografinë e kryeministrit Kurti i veshur me togë të prokurorit, në të cilin shkruhet dua të bëhem prokuror. Zgjim Hyseni nga kjo parti tha se qëllimi i qeverisë Kurti është që ta kontrolloj ligjin prokurorial. Përmes një aksioni simbolik para hapësirave të kuvendit, Partia Social-Demokrate ka kundërshtuar projekt ligjin për KPK-n. Çka po kundërshtojmë sot është ligji për Këshillin Prokurorial të Kosovës. Prej se ka nisë mandatin qeveria Kurte, është drafti i tretë mbi Këshillin Prokurorial të Kosovës. Si pas PSD-s, po synohet futja nën kontrol e sistemit prokurorial. Po dojnë me zgjedh krye prokurorin të e rritë Këshillin aktual në këtë periudën tranzicionale. Njërë që kur bohën 4-3, të thu 4 janë garovë të prokurorve, po në fakt një pejtyne është krye prokurori që e kanë zgjedhë tash. Kjo i bjen që me shumist thjesht me shku këshili prokurorial edhe me mujt kryeministri me zgjedhë krye prokurorin. Nga PSD paralajmëruan edhe organizimet të tjera. Të ndëruar shikues, do të lidhemi tani me pamje të drejt për drejta nga Prekazi, ku do cilim drejt për drejt edhe ndezjen e plakadanve. Të dashur bashkombas, kudo që po na ndiqni përmes transmetimit të drejtë për drejtë të radio-televizionit të Kosovës dhe të mediave tjera. Po takohemi sërish këtu, në vendin që na bashkon të gjithve, për të nderuar së bashku ata që mahnitën botën me qëndresën dhe sakrificën e tyre sublime, vunë themelet e shtetit dhe pavarësisë së vendit e i dhanë kuptim të qenit shqiptarë në këto troje stërgjyshore. Sot, kur marrim frym lirshëm dhe ndërtojmë të ardhmen e gjeneratave të reja në një ngjarje tashmë tradicionale, frymzohemi përsëri në prekazin heroik, në prekazin e komandantit legendar Adem Jashari dhe përulemi me pietet pranë vendit ku prehet legendari, familja dhe bashkëluftëtarët e ti. Meritin e natës së zjarreve si mbyllje e epopesë së UÇK-s, kujtojmë edhe njëherë që ndresën titanike dhe unikate të familjes Jashari e të gjithë dëshmorëve të tjerë që ndoqën rrugën për çlirimin e vendit dhe u bën krenaria e kombit. Në vendin ku lexojmë qartë shenjat e kujtesës së pashlyeshme historike, sot marrim frym e energji për të vazhduar përpara në rrugën e trasuar me luftë e me gjak, në rrugën ku mbi të gjitha kërkohet punë e dashuri për të ndërtuar shtetin ton të ri. Riti vazhdon bashkë me nderimin dhe respektin për të rënët, pjestar të ushtrisë lirimtare të Kosovës, tashmë ndezin flakadanët tek kulla e lirisë. Në një ceremoni tashmë tradicionale, edhe sonte sjellim tek ju veprimet e koordinuara të ish luftëtarve të UÇK-s, ushtarve të forcës së sigurisë së Kosovës, qytetarëve të thjeshtë dhe rinisë së kësaj treve. Veprime këto
që simbolizojnë bashkimin e të gjithve në luftën për lirin e Kosovës. Nata e zjarëve është ritmi tashmë tradicional në kuadër të manifestimit për epopenë e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Ky rit tashmë ka filluar. Ushtar të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, sa po ka ndezur flakadanin pran kullës e lirisë. Pas nderimit që i bën kullës, ata po vinë drejt vendit ku prejën dëshmorët e kombë, drejt komandantit legendar Adem Jashari, Basës Shaban, Hamzës, Dajës Osman e dëshmorëve tjerë. Këto kulla që sot na japin dritë dhe shpresë, ishin sulmuar shumë herë nga armiqtë, të cilët të mundur e të turpshëm. Legend. Madhështia dhe lufta heroike e familjes Jashari më 5, 6 dhe 7 mars është e pashembull e pa kate e pa bashkë me ndërimin dhe respektin për të rënët. Pjestar tjerë të UÇK-s, po ashtu me flakadan të ndezur, po kthehen nga bunkeri prej nga dikur, komandanti legendar Adem Jashari, bashkë me vëllajin, herojnë e kombit Hamz Jashari, dhe zhgonin e vërsuleshin si shqiponjat mbi hordit okupuese anë kënd vendit. Ashtu si 26 vjet më parë që u vu në mbrojtje të popullit, ushtarët të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, që sa po bën deri te kulla kala, u bashkuan sëri me popullin. Ata, me flakadan të ndezur, erdhën tani nga shtëpia e nënës Sal, heroinës që nuk u nda për asnjë çast nga trimat e lirisë. Në një ritual si ky, ata simbolizojnë përkrahjen pa rezervë që populli i dha ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Nga të tre anët, nga kulla kala, nga bunkeri legendarit Adem Jashari dhe shtëpia heroinës nënë Sal, po vinë në shenjën simbolike, ushtar të veshur me uniforma të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, për të bashkuar edhe njëherë me popullin tashmë të lirë dhe së bashku për të nderuar komandantin legendar. Populli dhe ushtria, me hapat të sigurt e krenar, po afrohen drejt vendit ku prehen dëshmorët e kombit. Janë tre breza që lidhen fort me njëri tjetrin. Një ushtri që shliroi vendin
duke sjell lavdi për kombin. Një gjeneratë e re që me buqeta lulesh nderon sot të rënët për liri. Dhe një forcë e re, ushtria e sotme e Kosovës. Ushtria që ka për bazament ushtrinë shtrimtare të Kosovës. Dhe sot djem e vajzat të reja për herë vigjelent për një të ardhme të sigurt të fëmijëve tanë. Marshojmë së bashku drejt varrit të dëshmorit, të dëshmorve, të komandantit legendar Adem Jashari. Ushtar të ushtrisë shtrimtare të Kosovës, të forcës së sigurisë të Kosovës dhe pjesëtar të popullatës së kësaj treve për të simbolizuar bashkimin e të gjithëve për lirinë e vendit. Dhe së bashku do të nderojmë komandantin ton legendar. Flakadan të ndezur po vinë nga të tri anët, nga kulla kala e komandantit legendar Adem Jashari, që për tre ditë rresht mahniti botën me qëndresën heroike të ti dhe familjes të ti. Flakadan të ndezur të kulla e nënësaj, një shembul i pashoq i një nënës heroin. Flakadan të ndezur që po vinë nga bunkeri, ku komandanti legendar bashk me Hamz Jasharin, heroin ton tjetër të lavdishëm, sulmonin si shqiponjat hordhit serbe. Vinë së bashku për të bashkuar me gjeneratën e re, me ushtrin e sotme të Kosovës. Marshojmë së bashku për të nderuar legendarin ton. Janë tre breza bashk. Është ushtria shtrimtare e Kosovës me lavdinë e saj. Është ushtria e sotme e Kosovës me vigjilencën e saj. Dhe është populli që i dha mbështetje të pa rezervë. Dhe ja, por rështohen, po zën pozicionet e tyre për të nderuar edhe njëherë komandant. Të nderuar të pranishëm, vëllezër e motra, ju ftoj për një minutë nderim. Lavdi e përjetshme, komandantit legendar Adem Jashari, dhe gjithë dëshmorëve të tjerë të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. E derisa flakadanët të vendosën në vendet përkatëse, si një rit i zakonshëm tashmë tradicional, buqeta lulesh do të vendosën pranë
se cilit varë të dëshmorve tanë. Lule për komandantin legendar Adem Jashari. Lule për bacën hero Shaban Jashari. Lule për heroin Hamz Jashari. Për nënën dëshmore Zahide Jashari. Lule për dëshmorët, Zarife Jashari, Feride Jashari, Adile Jashari, Selvete Jashari, Hidajete Jashari, Afete Jashari, Valdete Jashari, Lirie Jashari, Iqbale Jashari, Fatime Jashari, Blerina Jashari, Blerim Jashari, Kushtrim Jashari, Iqbal Jashari, Besim Jashari, Fitim Jashari, Sadik Jashari, Afie Jashari, Osman Geci, Sinan Jashari, Ali Jashari, Isak Jashari, Hamit Jashari, Sala Jashari, Çerim Jashari, Hajrie Jashari, Shahin Jashari, Ukshin Jashari, Ramiz Jashari, Halit Jashari, Elheme Jashari, Hajzer Jashari, Murtez Jashari, Abdullah Jashari, Smail Bazaj, Fatime Bazaj, Hamdi Jashari, Elfie Jashari, Fatime Jashari, Qazim Jashari, Beqir Jashari, Halil Jashari, Faik Jashari, Sherif Jashari, Nazmi Jashari, Hamide Jashari, Kajtaz Jashari, Ajvaz Jashari, Smail Jashari, Bujar Jashari, Bahtije, Blerim Jashari, Hanife Jashari, Mihrije Jashari dhe Plot. Lavdi e përjetshme. Në këto qaste, të vazhdojnë ndezjen e flakadanve në hapsirat për rreth. Ato simbolizojnë për hapjen e zjarrit të lirisë dhe luftës shlirimtare gjithandej Kosovës. Këtu u nis dhe kështu vazhdoj të përhapet zjarri.
legjendar Adem Jashari, i cili shoqërohet nga zjarret të ndezura në të gjitha vendet, në këto çaste, në të gjitha vendet ku zhvilluan betejat e kënd Kosovës. Këtu, në Prekaz, dhe sidomos më 5, 6 dhe 7 mars, në epopen e ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Pashmangshëm, se cili nga ne pyetjen. Po unë, çfarë bëra për atë dheun? Nata e zjarëve është nata që simbolizon kushtrimin e komandantit legendar Adem Jashari. Është porosia për të sotmen dhe të ardhmen, për ndërtimin e vendit dhe ruajtjen e gjinisë. Dhe përsëri i shtrojmë pyetjen vetes. Po sot, çfarë po bëjmë sot për atë dheun? Thank you.
Të ndëruar shikues, jemi me pamje të drejt për drejta nga Prekoazi, ku është bërë ndezja e flakadaneve, po ashtu edhe në Prishtinë do të bëhet ndezja e flakadaneve. Në ndërkohë, ne do t'i lëm drejt për drejt me koncertin i cili mbahet në Skënderaj, i cili shënon edhe përfundimin e epopesë.